do të flasim pikërisht për arredimin në shtëpi dhe në fakt do të ndalojmë tek nevoja që ka njeriu në kontaktin me natyrën, sidomos tani në një periudhë pandemie ku ne sigurisht i kemi pasur liridalet edhe më të kufizuara dhe sidomos në këtë periudhë ndjem nevojën për të vendosur një kontakt më të fortë me natyrën, aq më tepër edhe pas një refleksioni të gjatë që kemi pasur për gjatë gjithë këtij viti ku kemi kuptuar se sa rëndësishme është natyra dhe sa shumë sa mirë na bën shpirtërisht, psikologjikisht por edhe fizikisht. Unë dua të prezantoj të ftuarit tan që kemi në studio sot, është Manjola Fezolli, dekoruese ambientit te Dolce Casa në Tiranë, tashmë një brend i krijuar, Xhani Shqera, interior designer, moderator, gazetar, edhe një djalë gjithmonë me shumë stil. Por mbi të gjitha një mik i Rudinës në këtë takim, shumë mirë, se është era e distancë që jam këtu. Faleminderit për ftesën. Ju prez gjithmonë me shumë kënaqësi. Flasim pak pra natyrën. Në momentin kur shkojmë në natyrë, sigurisht është maksimumi, por duam që edhe natyrën ta kemi pjesë të shtëpisë tonë. Pra, duket se ka një trend për ta futur sa më shumë natyrën në arredimin e shtëpive dhe për këtë duam të flasim sot. Cilat janë ato mënyra për ta sjellë, për ta përfshirë, për ta integruar natyrën me gjithë elementët e vet në arredimin e shtëpive tona? Vërtet. Në fakt, le themi kushtet e pandemisë na sollën në një detyrim qëndrimin në shtëpi, kështu që u kujtuam për ato ambientet tona për t'i parë në një qasje tjetër, sepse ambienti dhe bashkëjetesa sigurisht që solli dinamika të reja të qëndrimit në shtëpi dhe po ashtu mungesa e kontaktit me ajrin e pastër apo me atë stil jetese që ka të bëjë pikërisht me kontaktin ndaj natyrës. Koha e lirë në solli edhe një vëmendje tek pjesa e kopshtarisë, kështu që për gjithë ata që jetojnë dhe në apartamente, u munduan që të sjellin diçka nga natyra, ta bëjnë pjesë të tyre sepse dihet që njeriu nuk mund të jetojë pa natyrën, është i lidhur me gjithë. Unë mendoj që kushdo, pavarësisht të llojit të shtëpisë që ka, që mund ta ketë një shtëpi me kopësht, me ambor, mund të ketë një shtëpi me një verandë të madhe, por edhe ato shtëpi pa balkon fare që mund të ekzistojnë, mund të kenë mundësi të fusin brenda lule edhe bim brenda në shtëpinë e tyre, pra të bashkëtojnë me natyrën apo jo, Manjola? Absolutisht, ne shohim nga viti që kaloi dhe këtë vit kemi një rritje të madhe të kërkesës njerëzve për sa i përket dekorit brendshëm. Domethënë, po ta shohësh, jemi përqendruar. Ne jemi një popull që e dashurojmë shtëpinë, jemi si Ballkanas pa diskutim që për ne shtëpia përbën një referencë goxha të rëndësishme. Kjo pjesë e pandemisë solli edhe kërkesën më të fortë, edhe dëshirën për të rikthyer dekorin, për të marrë me dekorin, për ta rinovuar dekorin. Kërkesa është po kjo. Pa diskutim pranvera si dhe lulet, ne si biznese nuk diskutohet që jemi duke marrë këto momente me dekorët e luleve, sepse kemi disa variante të tekstuara që janë kaq të bukura. Edhe kjo është ajo që kemi sot për sot. Domethënë, po merrem me çfarë kërkojmë ne për këtë periudhë, për shkak cilat janë lulet më të preferuara, tulipanët apo trëndafilat? Është trëndafili tulipani. Ke edhe këtë pjesën e luleborës, që është prapë një dekor shumë i rëndësishëm, edhe duke qenë se lulet janë shumë llojshme, ngjyrat janë shumë llojshme, nuk diskutohet që ka një kërkesë për këtë. Lulja në shtëpi është një dekor interesant, sidomos në shtëpitë e dyta ku nuk kemi këtë pjesën e përkujdesjes përditshme, ka filluar zëvendësohet lulja natyrale me këtë lulen, po është shumë praktike sepse lahet vetëm në fakt. Kështu që në këtë pikë jemi që Në fakt trendet i shohim edhe disa tonalitete që përdorin. Ja, i sillim edhe një herë tonalitetet që po shihnim për t'i komentuar. Në këtë pranverë sigurisht ka një vëmendje ndaj drurit, pra këto elemente natyrale që duket sikur nuk mbizotrojnë, pra nuk flasin shumë, por janë pikërisht në këto ngjyra të tokës, por që kanë atë evidentimin pikërisht për ta jetuar ambientin si të ishin në natyrë. Dhe ka disa eksese ngjyrash që mund tjetë për shumbull jeshilja, si që vumre, ose tonalitetet të portokallis, të derivate, le themi, të këtyre ngjyrave bas, si që mund të shihni, pikërisht për t'i dhe një qasje relaxi, sepse orët tashmë të kaluara në shpi, janë më të shumëta, jo vetëm, ne kemi sill dhe punën në ambientet e shpis, kështu që ka dhe një loj riordinimi të ambientit për të patur se cilin nga pjestarët e familjes atë hapsiren e ti pa të sënuar hapsiren e tjetë. Cilat janë ato ngjyra që ne mund të përdorim kryesisht në shtëpinë tonë, në arredimet, qoftë edhe në ngjyrën e mureve, në ngjyrat e mobiljeve, në ngjyrat e elementeve dekorues, cilat mund të na sjellin më pranë natyrën, atmosferën e natyrës. Përgjigja këtu lidhet fare mirë mbi të gjitha, jo vetëm ngjyra pra e paretës, e murit, por mbi të gjitha e perdes. Për ne arreduesit e brendshëm është le të themi ajo kleçka, aty dallon një arredues i mirë dhe Manjola ka përshtypjen që në këtë mund të na tregoj shumë më shumë sepse perdja jep jo vetëm atmosferën e duhur, veshja ati stili, por luan dhe rolin kyç, le të themi, të ati qelësi magjik për realizimin e duhur të arredimit të brendshëm.